Insidery.com. Do në telefon. Po, shokutoj. As e ki që numër, a? Ha? Numër Jo, tyve. Jo, që ta jo. Tjetën. A, po. Që e ki punë? Që? Ka je kështu? Po, që jam do për fshatit. Po? Doj? Po? Dhe për që temën që thua se nuk kish konkuru, për din. Hmm? Po? Insidery.com. E veta numrin e dokumenteve ose dosjes kish 50, edhe në kek. Hmm? Në kek kish konkuru. Pra, jo, ato të ki, ato që janë marrë në shqytin. E di se më thua, Thash unë. më thua. Ka një kështu ti? Që tu kesh një farë debatin në televizion që aty, që tash me këta djemë në qytet. Hajde, me, hajde, hera. A, a, Ka mi po për këti, këti, jo, Allah, për aty le të harran. Mirë me tonë. e në djetin, gjeti zbona. Ja, po duhet me konë aty. Hajde, mirë, hajde. A, Insidery.com. shoqe. Në kërë jam, të orë, po, veç në fillim duhet. Po, a? Valla, unë s'muj mi thonë atë kështu, Se ta ta bet edhe jam e dalë dhe vëllimja? po de, po de, Ani, ani, ani që vota, që do ta ashtu, ashtu të njëm, po mos më tradhtan tani me Jo, për ata, thash, shumë kom qenë i qartë, atë, po besa, tash, ja, Insidery.com. me ty flas ndryshe me, po ku të e burr, po. besa, No, okay, ani, ani. Jo, tha ma mirë, që sot tash, ja, tash, që sot ligji, tash ma mirë, tash ligjin rusë ka bën me, Ani, jo, ato s'ka lidhje, ato që se po veç me Insidery.com. Unë në kërë jam, a je aty? Jo, në shkon te Albi jam, po Ha? A, qysh duhet, ta veç dash me Kështu bën është, ndash sot, ndash nesër e lamë. Okej, ani shim. Jo, okay, po shim bro nesër, akur duhet, Po, po, okay, ma se vendos, se të Po, të po. lëm, Po. Ani, se, ani. A u lirut? Jo, me nxe. Jo, po edhe në kota me këta të ambasadës. Po, Po, për më bukur gjatë që të do qeshtë të tili. Po, më ishe tani me që telefonin e sheshe që kom thjetë. Unë bisedova me atë dosën, që të sa e kuptua, unë gjasat janë me lanë krejt për vitin e ardhshëm. Po. Po, E se i ka thirrë, e ka thirrë atë, i ka me ja pru sigurimet atë. Ha? Po, ha? E, po, ja, në procedurë, kjo, ashtu ty dita është, ty, po, që ashtu nuk i di. Po tash aty, Insidery.com. Ky, po më dukur se di tash, unë se di që më thonë, po më nuk veç komorën e ka, tash, a ka diçka ma shumë nuk e di. Për sen se më ka më thonë, mo. E, që tash të thirrë, unë, më dalë dhe zi kafë, ndash më orë, shkojmë bashkë. I thash unë, thash, a doli me pi kafa që s'po, tha për, tha dhe dhajmë, tha si po thirë. Po, në vesh, ta Se të të që më të thirrë. shështë asyshme. Po, Jo, po, shkojmë bashkë, bashkë. Ha? Do të- A, po, vera. A, Alo, Jo. Roma. Përshëndetje, Adem, nga një mikë telefon. Përshëndetje kanë. Ti a jeni? Insidery.com. Rash, rash, po jo, ai Ti ki kalu? Them drejtën kom kalu shumë mirë. Edhe jam shumë i kënaqur me intervistë, madje edhe ai togeri më dha shumë shpresë se kur u krye intervista, diku ka zgjatur 35 minuta, e si numërova unë afër 20 pyetje. Ha? Ka madje edhe Maksima Latine më ka pyetur për çfarë definimi i pronës. Edhe më tha del prej për jashtë një 5 minuta kur prita në ty dule djali dhe më çoi poshtë, tha më pyeti për fillimisht sa kam pas me shkrim, edhe më tha deri tash tha je më i miri, tha për mi 90% tha je i vlerësuar. Edhe këto Ne- më tha si këto Unë më tha besoj se është punë e kryme, se që ashtu më ka thonë, mirë po e përqell situatën që drejt për drejt me shpenin për më sedu. Insidery.com. Po, nuk e kam më shumë krejt 4-5 vetë, që e kam thonë, ma shumë krejt Kosovën. Unë që ta Drejt, shpresoj ne. shumë, edhe desha me tregu për shkak se Unë e kom pas, si me thonë, edhe përgjegjësi edhe ndaj teje, se tash Mu më kanë thonë, mu më kanë thonë po, edhe unë më pagu. Prej, tash, po, atë më sa herët. Po. Veç më ndo, thjesht po të them veç më ndo far befasie diçka. Unë jo, unë për besë nëse pa ditë, nëse pas person ty, unë s'kisha hi këtu hiç. Ja, ja, Për fillimin që kom folë me Bajramin, edhe më ka majtë edhe shpresë, më pas edhe ati me dalë me një performancë sa ma të mirë puna me pas edhe arsye sa ma shumë. Pra ta, edhe vërtet intervista ka qenë fenomenal, ka qenë ai Mora vesh, unë, mora vesh. Rregull, e, po të marr ma shumë kohë, se di se shumë i nxonë ma bon hallall. Kam bisedu edhe me Sylën, edhe Sylën që pa ta thonë se Insideri.com. e kryme është, po më të trego ka një flet mobilizohet. Po, baba më tha mua kështu tha, ta di çka të ta djemi, tha ti shko me na. Po, po. Se di çka ka folë, më lejna. Po, po, kanë. Përshëndes shumë Po, faleminderit. veç sukses, a? Sukses e punë të marrë. Faleminderit shumë. A, Mirë. a. Tung tung. Insideri.com. Alo, mirë mëngjes jo shef. Avni Mata këtu. Që e ke ollën? Mos po shqetësoj. Ja, Si me shëndet familjen vet mirë. apo lodhja, si po kalon ja. Ja, ka. Si shkojnë punë? Krejt sini. Nuk o keq. Nuk du më të gjatë më shumë se mos me të marr kohë, po e kam një farë kërkesë të vogël, nashti inshallah shqetësoj. Te Amemati që ti u hap një vend i punës ku punon Ahmeti. E ka konkuru i djalë, po puna pëlqen në më marrë edhe mendimin tonë, atë nëse na lejon ti në një farë forme. Me të vërtet gjatë fushatës familja time na ka dhënë votat edhe na ka Po, ndihmuar. shaj. Është një Luan Losha jenë, fshatit Carabrëgin ata. Edhe me të vërtet, a din kisha pas qenë nëse nuk ish pas. Nëse bëhet, nëse është një vend ku kjo femija, fëmi mati ka, nëse ka konkuru, nuk je kërkush në shprehjet para tina. A ne po fëmija nuk besoj që plotëson kushtet, sa ti duhet më pas i fal diplomë, fëmija nuk është diplomu. Po nuk ka pas. Ajo hiq është më rëndësi. Atë Jo, në shkollë të mesme është, sa pas. Po. Po nëse Në është fëmi mati, absolutisht nuk vjen shprehje kush, të dërkon se kam. Tash vallai nuk po di, tash edhe unë fëmijën Jo, se s'po nuk po du me ka thonë, thonë, ka thonë jo, fëmija kur gjë pra. jo, këqyri janë, Insideri.com. Fëmija s'pas ka pa thonë kur gjë pra për fëmijë nuk e di tash që ju ka mundsu më konkurruar, se kam ditë, kam menduar që duhet më ku me fakultet. Janë ka thonë fëmija. Po. E këqyrin. Sa dem për Ndëgjo, ma, nëse nuk ka që të nga tërë, pak ka problem. A, okay, po. Po, Faleminderit shumë. Hajde, ne kështu. Alo? Insideri.com. Po jo, djalë. Alo? Ila jam, a e lodhë? Ej, ku je komandant? E, po thirrës po më shumë qeli. A, të poshtë të kësi, e bosët në la, iktë në latë vetën. Tu Allahin më rruft. E për gjallë. E gjallë. Allahin gjallë që to, lunë tonë jam një. E, po më stanin. Ti thërka ja, kam dhe. Ja, ja, mirë është, mirë është. Qysh je? E je Mirë, vallai, mirë, E gjallë. lodha jo? Ja, ja ka pak. Dje jam ty që më konë vjen që tje. Jo, jo të kom thirrë, valla, disa herë, po na tjetër në kom thirrë, në 400-shin. Që ta ti e ki mëra burë. Po, këto edhe ato unë. Po të, ja, ato, qatë ditë ceremoni, qatë ditë e kom nalë, tani të kom thirrë me qëta, po s'ma qelëshe. A ki nalë këto ato, a? Me që kom nalë, përkusisht, atë që më lashën njerëz që më thirrë. Jo, jo, Atë të, ja, të ma ru, ja, që që Ah, parë, po. sa më më. Qysh kalove, mirë? Mirë, mirë. Me shnet mirë? Insideri.com. Ej, Ha. atje qysh është, apo kthehet në pikën fillestare? Po. Që ta din se Po, u kry që ashtu, jo në fillestare, po veç tash, që tash ka jem, na jem të fortë. Po, a? E, Po, se ai s'u shkuaj, që ai do se me, e kom çu guzhën me ta. Se dje e din ajo. po, më e di, po, Janë që një, vëllai, më Po, se, kom shku më me kanë ta. zerën bishtin, no, sa shtuem, O po. O dhe me, Nesër fijëm ka- nesër, ka këtina e mas ditë jam në Prishtinë. Ani, unë në ka 12 jam në Lumbar, Aha. kam me shku një herë ka Prizrenit, në Insideri.com. 12 kam me dalë në Lumbar. Një rrugë ka mu edhe kthehen në ketona dalën klina ku t'jesh e pim kaj kafe. Okej. Okej. Po bojran, faleminderit shumë. Në më zotë shqyr. Hajde, shqyr. Po, po, shumë, shumë Po, shumë, nesër, më Okej, okej, tum, tum. Po.